Rrogat administratorëve të cilët punojnë me kontratë në vepër në komunën e Karposhit janë ulur, ndërsa sipas disa burimeve, kryetari i komunës Stevçe Jakimovski u ka sqaruar të punësuarve se komuna nuk ka para dhe se kjo është varianti më i mirë që të mos shkarkohen njerëz. Mes atyre që në të ardhmen do të marrin më pak para është edhe i biri i Partisë Përparimtare Serbe Dragiša Miletić, me vulën e të cilët Jakimovski në moment të fundit është kandiduar në zgjedhjet lokale, që si pas burimeve si duket ka shkaktuar nervoz te lideri i partisë serbe.